E ka nxjerr banka botërore që një në dy biznese prodhuese shqiptare përdorin gjenerator në vitin 2021. Sepse nuk ju sigurohet energjia pa ndërprerje. Dhe po mos kesh energjinë pa ndërprerje, biznesi ka kosto që nuk krahasohen me koston e një familjari apo të një kompjuteri. Ja kjo që më thua ti. Po ta ndërpreu energjinë? Po ndërprerje mbaroj. Mbaroj. Ardhi pra problemi është I dyfisht. E para është siguria. Siguria. Kesh furnizim pa ndërprerje. Pa ndërprerje, po. Dhe e dyta pastaj që ti je konkurues. Është çmimi energjisë. Ne kemi evidentu problemin e energjisë si një problem kryesor për ekonominë. Natyrisht kur thuaj energjia, gjëja e parë që të shkon mend është energjia e familjeve. Është jeta, është jeta. E para është energjia e familjeve. Energjia e familjeve. Pra, gjëja e parë kur thuaj energjia është fatura e energjisë që vjen çdo familje, çmimi I energjisë që shkon çdo familje. Dhe pa diskutim kur kemi folur për energjinë, kemi folur edhe në kontekstin e mbi 70% familjeve shqiptare të cilët nuk janë në gjendje të paguajnë faturën e energjisë ose e paguajnë dhe pastaj shumëdhet asgjë për konsumin. Dhe kjo është një situatë që ka 7-8 vjet që mbi zotron. Shoqëruar kjo edhe me gjithë terrorin që është bë familjeve kur s'kishin mundësi me pagu, sa e sa veta kanë humbur jetën nëpër qeli, arrestuar për gjërat më absurde, por nuk duhet harrojmë që energjia është ekzistenciale, është jetike për ekonominë. Veçanti për linjat e prodhimit. Ka 8 vjet që qeveria nuk bën detyrën e vet. Ka 8 vjet që ka dhënë premtime, ka premtuar uljen e çmimit të energjisë. Dhe nuk e ka ulë çmimin e energjisë. As për familjet, as për prodhuesit. Dhe ja ku është rezultati. Siç ka ngjecë kjo linja jote, kështu ka ngjecë gjithë Shqipëria. Kështu ka ngjecë ekonomia shqiptare. Kështu ka ngjecë. Me përjashtim një grupi njerëzish që janë ortak të Edi Ramës, ata s'kan ngjecë. Ata janë sheik, jetojnë si sheik, madje për të hëngër shkojnë hanë për restorantet e sheikëve. Pushtetarët edhe një grusht ortakësh tyre. I gjithë programi jonë ekonomik e kthen Shqipërinë në durt e njerëzve prodhues dhe njerëzve që punësojnë dhe punonjësve tyre. Prandaj për ne është jetike liberalizimi I tregut të energjisë. Doli dje o nga ignoranca ose nga mashtrimi, se tashi si ka ngjë gjë tjetër, tha bursa është krijuar, ti e di fare mirë që bursa nuk funksionon. Që energjia vazhdon të jetë faktikisht e monopolizuar nga dy korporata të korruptuara deri në palc. Dhe faturën e korrupsionit dhe dështimet tyre paguan ti, se në momentin që ti ke energji, ty të prishet një gjithë cikli prodhimi.